Pako më parë u aludua se Bora Zemani kishte bërë një tatuazh dedikuar Donaldit në trupin e saj. Kjo ndodhi pasi ribashkimi dyshes ishte kuptuar nga publiku, megjithsa ata ende nuk kishin pranuar asgjë publikisht. Gjatë sezonit të verës, në foton e postuar me bikini u vure dhe tatuazhi abstrakt. Megjithsa ajo nuk dëshiroi të flasë apo të tregoj për tatuazhin e saj. Një foto e postuar nga Donaldi ngriti dyshime se mund të ishte një dedikim për të. Pak kohë më parë, teksa ishte në prag të publikimit të këngës Picasso dedikuar Borës, aktori postoi dy foto në lidhje me veprat abstrakte të Picassos. Mirpo edhe pse ajo vendosi të hesht pas lajmeve të shumta dhe komenteve për tatuazhin, vetëm gjatë puntatës së djeshme në Mëlër të flas, u pranua nga Bora se ajo e ka bërë një tatuazh për Donaldin. Nga ana tjetër, edhe Donaldi pranoi se ka një tatuazh të veçantë për Borën në trupin e tij. Përveç kësaj, aktori tani e tutje do të ketë edhe një tatuazh të gdhëndur nga vetë Bora, fjalën idiot që e realizuan gjatë puntatës së djeshme në emision.